Irani ka vazhduar sot sulmet ndaj Izraelit në përpjekje për t'u hakmarrë pasi që në orët e para të së premtes, forcat izraelite sulmuan Iranin duke goditur objektet bërthamore dhe raketore dhe duke vrarë mbi 104 persona, përfshirë komandant të lartë ushtarak dhe shkencëtar, si dhe shumë civil. Irani është duke u përgjigjur me raketa balistike që shënjestruan disa zona në gjithë Izraelin, duke vrarë të paktën 3 persona dhe duke plagosur mbi 170 të tjerë. Autoritetet iraniane njoftuan sot se rreth 60 persona kanë humbur jetën pas një sulmi izraelit në një ndërtesë banimi në Teheran. Zëdhënësi i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura të Iranit, Abul Fazl Shekarchi, ka deklaruar se Irani do të vazhdojë operacionet ushtarake derisa Izraeli të pendohet për veprimet e tij. Ndërsa ministri izraelit i mbrojtjes Israel Katz tha se njerëzit në Teheran do të paguajnë një çmim të rëndë nëse Irani vazhdon me sulmet e tij raketore. Ushtria izraelite është gati të rifillojë sulmet ndaj objektivave në kryeqytetin e Iranit Teheran, tha të shtunën kreu i forcave mbrojtëse të Izraelit. Ndërkohë konflikti Iran-Izrael ka lënë në hije fushatën e vrasjeve të përditshme të Izraelit në Gaza. Është raportuar se të paktën 15 palestinesë të tjerë janë vrarë dhe 10 janë plagosur kur forcat izraelite hapën ndaj një turme civilësh që prisnin ndihmë ushqimore pranë një qendre të shpërndarjes së ushqimit në rripin e Gazës qendrore.